Bashkia Belsh ka filluar me azhornimin e tokave në fshatin Kosovë, një proces I përbashkët dhe I rëndësishëm në certifikimin e tyre. Le të ndjekim kronikën e përgatitur për të njohur më tej me vijushmërinë e punës nga firma projekt zbatuese Land & Co. Azhornimi I tokave është një nga projektet afatgjatë që Bashkia e Belshit disponon. Me përfundimin e këtij procesi në fshatin Çorak dhe pajisjen e qytetarëve me certifikata pronësie, projekti është duke vazhduar për fshatin Kosovë, edhe pse është ende në fazën e parë, pasi Kosova është një nga fshatrat me sipërfaqen më të madhe që Bashkia e Belshit ka. Deri tani janë kryer rreth 600 deri në 700 hektar matje ose rreth 80% e sipërfaqes nga 1400 hektar sipërfaqe në total. Momentalisht janë duke u kryer matjet vetëm për sipërfaqet e përfituara me ligjin 7501, ndërsa punimet për sipërfaqet e mbetura do të vijojnë në një moment të dytë. Nga ky projekt do të përfitojnë mbi 400 familje, të cilat në fund do të pajisen me certifikatën e tyre të pronësisë. Duke I mundësuar kështu në të ardhmen fermerëve aplikime në projekte të ndryshme. Land & Co është firma projekt zbatuese e cila ka fituar tenderin për ushtrimin e këtij projekti. Ne këtu ndodhemi në fshatin Kosovë, ashtu siç edhe kishim parashikuar që me fondet e Bashkisë Belsh të bënim azhurnim, të kryenim procesin azhurnim dhe rrisimin fillestar të këtij fshati. Ne sapo kemi filluar, jemi në rrugën e mbarë dhe shpresojmë që ta mbyllim shumë shpejt. Edhe me qëllim që të fillojmë edhe fshatet e tjera që kanë ngelur. Pra, deri më sot banor nuk kanë mundur që të jenë të pajisur me certifikata pronësie. Certifikata e cila I bën ata pronar dhe mund ta vlen si kolateral, si garanci për të aplikuar në organizata të ndryshme, jo qeveritare ose në pranë shtetit, për skemat kombëtare ose jo. Këtu kanë përfituar tokë bujësore rreth 400 familje. Një sipërfaqe prej 1400 hektarësh. Pra është një në fshatrat më shumë se sa mesatarët në krahasim me fshatrat e tjera të bashkisë. Aktualisht janë zhvilluar matjet për azhurnimin e tokës bujqësore si të shpërndar si pas AMTP-ve në fshatin Kosovë të bashkisë Belsh. Kemi vijuar, janë kryer rreth 70-80% e azhurnimit të sipërfaqes totale. Dhe e vetmja kërkesë që kam për banorët të cilët nuk jetojnë pasi banorët që jetojnë në këtë fshat janë treguar shumë bashkëpunues edhe na kanë ndihmuar shumë në përcaktimin e parcelave bujqësore në teren. Po na ndihmojnë për azhurnimin e tokës se kemi kaq kohë dhe se kishim bërë. Ne po të bëjmë azhurnimin e tokës atëherë do të njihet toka jonë që është në pronësinë tonë apo s'është se deri tani ne kemi qenë kështu në pritje. Nuk bëjmë dot asnjë veprim, ishte tokë në përdorim. Kurse në qofse ne do të marrim këto pronësit tona, atëherë ne mund të lidhemi edhe me firma, edhe me kështu me biznesmen të huaj që mund të vinë të investojnë për marrë në një vaj, në një çfarë lloj prodhimi që mund të kenë fshatar këtu. Në datë 4 qershor për të 4-tin vit radhasi do të organizohet nga Bashkia e Belshit festa e afërditës me këngë, valle, lojra të ndryshme me në qendër spektaklin Miss Afërdita. Festa e afërditës organizohet në bregun e liçenit piktores të Seferanit, ku në ditën e parë të festës promovohen aftësitë piktoreske të zërave të rinj, nxitet pjesëmarrja e tyre në shoqërinë civile, duke I socializuar dhe integruar me njëri tjetrin. Duke sjellë vlera të ndjeshme në jetën artistike të dëmres dhe gjetjen e standardeve bashkohore rekreative dhe edukuese nëpërmjet artit. Zhvillimi I festës së afërditës është kthyer tashmë për të 4 vit radhasi në një traditë, ku pjesë e festës është edhe zhvillimi I spektaklit Miss Afërdita, gjatë së cilës nderohet kulti I saj duke hedhur në liçen dhurata për Perëndin, ku qeramika me kokën e afërditës dhe vend të veçantë. Përgatitjet për këtë spektakël kanë filluar. Vajzat janë përzjedhur dhe do të jenë në ndrejtimin e koreografit Krenar Korça. Profesor, si po shkojnë përgatitjet për këtë festë të afërditës? Ju faleminderit televizionin juaj që I bashkëngjitë gjithmonë festave të bukura në aktivitetet që organizon Bashkia e Belshit. Jemi këtu për në edicionin e 4 të Miss Afërdita. Unë vi me shumë kënaqësi sepse këtu Miss Afërdita është diçka e bukur dhe veçantë. Edhe pse mos fillojmë, do të thënë ky vit një auguri mirë me Missin. Unë ju uroj sukseseve vajzat
në këtë kombinat shumë të bukur. Ky aktivitet do zhvillohet në sheshin e qytetit të Belshit, ku mendoj do ketë shumë pjesëmarrës, si koncerte, si në këngëtarë të njohur të qytetit, si edhe valla popullore të qytetit, si edhe normalisht edhe vetmisi. Ndërsa vajzat, pjesëmarrëse në këtë spektakël janë shumë të emocionuara dhe ku secila prej tyre synon çmimin mes afërdita. 15. Më pëlqen sporti dhe të kaloj kohën e lirë duke u marrë me sport dhe kryesisht të voleybollin. Po, gjithmonë më ka pëlqyer si aktivitet dhe mes afërdita është një aktivitet shumë i bukur. Po, pretendoj të marrë mes afërditën sepse mendoj se meritoj. Si bora ha zëzolle. Po, shumë emocionuar. Kam marrë pjesë dhe të tjera, por kam qenur më e vogël. Po thashta provoj edhe një herë. Mendoni se është një eksperiencë? Po, sigurisht po. Antja. Sa vjeç je jeni? 13. Është hera parë që merrni pjesë në këtë sfidë? Po. Dhe si ndihesh? Emocionuar. Aka shumë. Sa sinon? Nuk ka rëndësi çmimi, thjesht ka rëndësi pjesëmarrja, po. Si quhesh? Amilda Rama. Sa vjeç je jeni? 14. Kam shumë emocione dhe... Hobi im është që të merrem me librat, lexoj. Sporti. Po. Fitojmë do një çmim, kujdiet, që jo. Ja.